Faleminderit rrit që po na shikoni. Do të thosh dhe Valoni në këtë moment. Është Valoni Bramenem, atashe për kulturë, ambasada e Francës në Kosovë. Do flasim pikërisht për festivalin e filmit francofon. Mirëmëngjes, bonjour. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, bonjour. Mirëserdhë. Faleminderit shumë Valen që erdhe me na tregu më shumë për këtë kulturën francofone që po mundohet sigurisht me u shpërndar sa më shumë edhe në Kosovë por mes aktiviteteve, festivaleve, kurseve, plot ngjarjeve që janë gjatë gjithë vitit edhe nga ambasada por edhe nga alianca franceze që kemi në Kosovë, po edhe një herë pas here i përcjellim. Mundësisht gjithmonë mundet me na ikë ndonjëherë. Sot po flasim për festivalin e filmit francofon që përcjellim gjithashtu vazhdueshëm që nis nga sot an deri më 18 edhe është me rëndësi me thonë që është edicioni i 23 që mbahet në vendin tonë bie që më njëherë pas luftës sa po i hapëm sytë pas luftës nisi festivali, a? Në fakt është një prej festivaleve të para të pas luftës së Kosovës, sa të fillon në orë 2 është një konferencë për media, në cilën konferencë do merë pjesë edhe kryeministri, ambasadori i Francës dhe ambasadori frankofon, pra gjithashtu do të jetë prezente edhe aktoria franko-kosovare Luana Bajrami dhe do të shpallim pra të hapur festivalin me një bashkë bisedim në lidhje me festivalin e filmit frankofon. Mandej në ora 7, do më thonë është shfaqet filmi i parë, filmi Bota Jonë, një film nga Luana Bajrami, një film i cili ka ardhë, është premier në Kosovë dhe ka ardhë si bashkëpunim, pra është koproduksion në mes të Francës dhe Kosovës. Valon, comment, ça va? Ça va, très bien, merci. Merci, beaucoup. Alketja, edhe frangjishtje soj. Po, am shkon? Idin, atë shkon shumë. Serëzisht. Shkon shumë, frangjishtja, gjithë dhe ju shkon duke, po nejse, ata që e ma delikatë dhe e dhe ma shumë. Edhe po du me të pytë pas taj për pjesën e filmave. Janë gjithë se 10 filma që dhe është faqen, apo më shumë? Janë dikun 8 filma. 8? Po, janë dikun 8 filma, edhe 2 konferenca. Edhe 2 konferenca, do më dhe që 10 në total. Filmat janë i bjene edhe nga 2 për dita? Është një ditë, do më thonë të prantë, është filmi prej orës, është pak është prej orës 2, është një film që është për moshat e reja, që do më thonë është për fëmijët, është një film mjaft i mirë, fillon të prantën pra në ora 2. Kjo është seancë shkollore. Që i bjene nesër në ora 2, hyrja është falas dhe janë tëftuar të gjitha... Janë në Kino Armata, ku jeni? Në Kino Armata, po. Është shumë letë qasme në qendër qytetit. Po, kryesisht kemi një bashkëpunim mjaft mirë me Kino Armatën, edhe do më thonë të gjithë filmat janë aty, hyrja është falas për të gjithë. Po, për gjithë filme. Sonte është me ftesa duke marrë parasysh që është një premier dhe ka pasur interesim. Është kjo Notre Monde? No, Belle Sébastien, Nouvelle Génération. Nouvelle Génération është kjo filmi që do tjetë nesër. Nesër, për fëmijët, në rëndë. Ndërsa Notre Monde, Bota Jonë, për ndryshe Bota Jonë është premier dhe është sonte. Kjo ka qenë edhe si rezultati bashkëpunimit edhe i nënshkrimit të marrëveshjes bashkëpunimit me ÇKK, do më thonë, mes Francës dhe Kosovës, edhe është filmi parë që ka dalë si rezultati i kësaj. Po është një film që ka shëtita, apo jo? Që ka lëvizë në për festivalin? Është një film që ka marrë pjesë në festivalin e Venecia, së festivalin La Mostra në Venecia, do më thonë ka pak ko, ndërsa tash është hera 2, do më thonë që festivali i filmit francofon ka nderin të aketë, pra, do më thonë, sonte, që ki filluan nga ora 8. Perfekt. Tashmë mysafir kanë ardhë, gjithçka është gati, kam përshtypjen për disa ditë frankofonie në vendin tonë. Gjithmonë ka një farloj entuziasmi të shtuar në të periud kohore. Duke marë parasysh se festivali tash i ka 23 vite, do më thonë gjithë filmdashësit frankofonë, frankofilet, e presin me dëshirë, na pyësin kur, do më thonë pak ka ndryshu, zakonisht është muaj në nëntorë, po duke marë parasysh se kjo pjesa administrative është më letë të menagjohet në muaj në tëtorë, atërë e kemi po atarësysh me kemi zhvendosë, do më thonë është tjera pasë. Që është tjera pasë që po mbatë në këtë termin? Në fillim të nëntorit, po dhe më tonë që ato qështje që i përmenda, ta është është. Farë industri është frankofonia, ose le ta themi filmi frankofon në përgjësi, mund t'inglon personalisht shumë mirë. Ku dhe gjohë një film frances, njep një farë lojnë gjësjetën. Frankofonia, si dim është e modhe, në dikon 300 milion banorë, dhe më vonë që e flasë në gjuhën franke. Kjo frankofonia, zakonisht projektet edhe aktivitetet e frankofonisë, në i organizojmë dhe së bashku me ambasadat e tjera frankofone cilat janë në Kosovë. Shamon të gjithë filmat këtu janë koproduksion, dhe më thonë është filmi... Qa është Belgjik, Zvicër? Po, Belgjik, Zvicër, Kanada, Luxemburg, zhvilluar. Oke, parëse të lasëme për komunitetin frankofon në Kosovë, po të nëmë dhe që po jam i sigur që po zhjerota, po dalim dhe pak
të qëto teknikalitetet e filmave. Pra në tregove që sonde është kjo premiera, nesër është e filmi për fëmijë, ndaj prap në mramje e keni organizu një homazh për Brigitte Bardot. Pa. A, domthonë që është një ikon e bukurisë e kinematografisë, jo veç franceze, mundemi me thonë lirisht, dhe ndaj ka një program interesant edhe të larmishëm. Te mramja për Po, kur të flasim për portretet grave, festivali Atmosfer, domethënë është titulli i festivalit, është ajo, është portretet grave, është e pamundur mos me fol për Brigitte Bardot. Kështu që domethënë kemi një film për Brigitte Bardot, i cili do të shfaqet në nesër mbrëmje, duke filluar nga ora 8, ndërsa nesër mbrëmje nga ora 7 e kemi një konferencë me temën për Brigitte Bardot. Është aktoria. Po, është aktoria Cécile Bardot, e cila e luan një shfaqje teatrale që e luan rolin e Brigitte Bardot, është një muzikal, të cilin e kemi takuar në festivalin Avignon. Domethënë ajo po vjen si para përgatitje. Ajo vjen festivalin e konferencës. Është një konferencë në Rom ka ardhur, jemi shku me kërku në aeroport. Edhe është shumë e kënaqshme se është hera parë për të në Kosovë. Ajo do i bëj disa para përgatitje për ta shfaqur shfaqjen e saj në kuadër të FEMART në vitin tashëm, pra 2024. Kështu që është domethënë është një aktore mjaft e njohur. Po në konferencë ka me qenë, edhe një panelistë, sigurisht domethënë për të folur për homazh për Brigitte Bardot. Si shihen në përgjithësi mbajtja e atmosferë këtë vit, sepse a ka një tematikë të caktuar, pse quhet atmosferë? A ka një mesazh të caktuar? Po, duke marrë parasysh ka 3 vite që jemi në këtë llogën ta quajmë ashtu atmosfera kinematografike, duke në frëngjisht atmosferë, atmosfera franceze, atmosfera muzike. Atmosferë thuhet në gjuhë internacionale, është një term që përfshin plot elemente, po, do atmosferat e filmit, atmosferat e muzikës, atmosfera. Atmosfera si disponim çashtu, domethënë kemi vendosur ta kemi kështu si. Ka 3 vite, është në fakt viti 4 që e kemi në llogën atmosferë, po që mos ndroni se po e fleka shumë, po duka mirë. A përritët nga viti në vit, jo vetëm targeti njerëzve që duan gjuhën frenge, që miren me frengjisten, në gjitha dimensionet e saj, qoftë në film, qoftë në muzikë, qoftë në shfaqje. Tu marë parasysh aktivitetet që i kemi, ne si ambasadë, më thonë, nuk është vetëm, e kemi, është javët e frankofonisë, apo mujë frankofonisë në mujën masë, ma ndaj është festa muzikës, kemi shumë aktivitete, kemi shumë festivale cilat i përkrojmë në Kosovë, dhe në cita, po thuaj se në gjitha, mund të thëmë, është edhe prezenca artistëve franqezë. Atëre kemi po, dhe më thonë, një farë afrimi të qytetarëve të Kosovës në lidhe me kulturën dhe gjuhën franqeze. Kjo edhe falë programeve dhe aktiviteteve të cilat i kemi, por edhe falë aliancës franqeze, dhe më thonë, është aliancës franqeze. Që ka aktivitete përgjithshme, po thejmë, edhe kurset në gjuhës. Edhe më dojmë po flasim edhe për aliancën franqeze, por edhe për frankofon që e kemi këtu edhe adhuruesit e frankofonis në përgjithësi. E shohim që ka një interes apo janë në rritje, ndoshta edhe për faktin që faktikisht Franca është në Evropë, jemi shumë afër, e kemi një diasporë mirë të etabluar atje që tashmë janë sistemuar, janë integruar mirë, kështu që ka plot arsye thjesht për një ndërlidhje të tillë apo jo, Valjan? Po, patjetër. Po e gjeni ju tjetër përveç këtyn, si më thon, ndërlidhjen edhe interesin? Po, ndërlidhja e interesit është i përbashkët, dhe ne jemi këtu si ambasadë e Francës për me promovu domthonë gjuhën dhe kulturën franke, edhe shohim që bashkëpunimet e shumta, edhe Franca, artistëve nga Franca, Kosova ju bën shumë përshtypje. Domethënë, ai kanë një dëshirë të jashtëzakonshme me marr pjesë. Kemi bashkëpunime të shumta, për shembull, edhe me Dokufestin, edhe me institucione atje që është Le Frenois. Këtë vit në Dokufest ka qenë edhe çmimi Le Frenois. Mandej kemi për shembull festivalin Anibar, festivalin e animacionit të Pes, i cili është i lidhur me festivalin internacional të Ansis. Ka 3 vite që artistë nga Kosova, teatrit edhe fushave ndryshme i dërgojmë në Avignon në festivalin ndërkombëtar të Avignon. Edhe në ato që disa të medjave kemi dërgu atje. Edhe pa tjetër, domethënë, si fjala publike është premtim i garantuar. Domethënë se do të ketë edhe diçka. Jo, shumë interesant ata që thë, edhe bëni përshtypje që thë artistëve francezë dhe njerëzve që vinë nga Franca, ju duhet Kosova interesante. Me çfarë aspekti ju pëlqen? Në aspektin e punës, sepse kanë qenë domethënë
kosovarët, do më thonë, janë shqiptarët në përgjithësi janë inovativ, ju përshtaten kushteve, ju përshtaten punës, janë fleksibil, dhe me të vërtet kanë dëshirë. Është rasti i fundit, është shfaqja e George Orwellit, 1984, që pikërisht nga Igor Medzhinski. Igor Medzhinski është një realizator i cili për momentin ka një fond të jashtëzakonshëm në Francë. Edhe kjo ka qenë, pra, do më thonë, kjo përurje, kjo bashkëpunim ka qenë si rezultat i bashkëpunimit tonë me teatrin kontakt. A i hapi dhe festivalin e teatrin kontakt? Sezonin e ri teatrit? Po, sezonin e ri me premierën, me të vërtet ka qenë fantastike, është një regjisor fantastik, edhe kjo ka qenë si bashkëpunim në mes të teatrit kontakt Kosovës, ambasadës Francës edhe festivalit Avignon. Po, për shumë ata që vinë me mësu gjuhën franceze, për çka vinë? Nuk e di nëse kanë veç për bashkim familjar, për shembull, ose vinë edhe për shkak të interesave të tjera të studimit, kulturës, nuk e di, të shkëmbimeve të tjera. Me të thonë drejtën, më shumë në shtete të tjera shkojnë dikon që kanë më shku edhe me punu. Tena është, domethënë që vinë me mësu gjuhën franke, janë ata njerëz që do të shkojnë me shkollu. Me shkollu. Sepse ambasada e Francës, domethënë ka edhe shumë bursa që jap shumë bursat, masterit të doktoraturës, sidomos vitet e fundit, dhe është rrit ky interesim. Edhe për shembull mund ta marrim si shembull edhe arkeologjinë, është Franca e cila ka dhënë ambasada e Francës, e cila ka dhënë më shumë në fushën e arkeologjisë. Shumica e profesorëve të universitetit janë me mastera dhe doktoratura në Francë. Ulpiana, për shembull, parku arkeologjik Ulpiana është kryesisht prej arkeologëve, domethënë. Që janë shkolluar në Francë dhe masterë në Universitetin e Verona. Edhe kjo gjithashtu, domethënë, gjuhët ka dhe bashkime familjare, po kryesisht janë ata që dojnë artin, kulturën dhe dojnë me depërtu edhe në skenën ndërkombëtare. Ku të shironi me prek më tepër realisht tek studentët, të cilët natyrisht do ta zgjidhin Francën për një arsye të jetë të veçantë, dhe a keni bërë përpjekje për shembull shkëmbimin e këtyre universiteteve, studentët tonë shkojnë, se nxënësit e di që prej të kaluarës ekziston kjo formë e bashkëpunimit. Unë kam qenë njëra prej atyre, domethënë në fillimet e viteve 2000 që natyrisht janë përzgjedhur për të shkuar në Francë dhe për me i bë këto bashkëpunimet e nxënësve dhe shkollave. Po, kemi studenta mjaft shumë, e kemi viteve të fundit është edhe programi Erasmus, domethënë i shkëmbimit të studentëve, i cili është mjaft i suksesshëm. Po, pra ka domethënë në fusha ndryshme, por i kemi edhe studentat e Universitetit Prishtinës në kuadër të Fakultetit Filologjik, të cilët e mësojnë në gjuhën franke. Domethënë ata shkojnë në 6 muaj, domethënë kështu, edhe bëjnë një fash këmbimi. Ka edhe kolegje private që kanë mandej edhe bashkëpunime të tjera që mundën me gjetë. Për më u kthye pak te festivali, Valon. Domethënë kush është i mirëpritur? A si me siguru vendin, biletën, edhe pak a shumë na shtamë na treguar për filma, çfarë zhanresh, edhe mandej audienca e gjen veten te një zhanër i caktuar. Filmat janë krejt mirë, se cili është më mirë se tjetri. Është janë filma, domethënë vitet. Janë përzgjedhur me kujdes. Po, janë përzgjedhur me kujdes, domethënë gjithmonë duke marrë për temë portretin e gruas. Është filmi domethënë që Belet Sebastian, të cilin folëm edhe që është për formoshën më të re, ndërsa gjithë filmat tjerë janë me të vërtetë janë fantastik. Janë drama, janë. Për shembull, janë drama. Se po është datën 17, Valon. Datën 17 e kemi lënë, me pushu edhe më pak. Paus, po edhe kino Armata edhe kinemat në këtë rast e kanë pas të blokume një datë, kanë pas disa aktivitete tjera, dhe tani mandej edhe e kemi. Është filmi për shamo Jean Dubarry, është një film fantastik, është dram, histori, romans, i cili flet një tim mjaft interesante, dhe është nga regjistoria Franco-Algerione Maiven, e cila në të cilin film luan edhe Johnny Depp. Johnny Depp e luan rolin e Louis XV. Domethënë atë si, edhe është mjaft interesant. Është me datën 15, duke filluar nga ora 20, dhe është në bashkëpunim me ambasadën belge. Mandej është Le Hirondelle de Kabul, është një film mjaft interesant, i cili ka të bëjë një dramë, i cili ka të bëjë me dy vajza, është ngjarja në Afganistan, dhe është një film me të vërtetë i realizuar mirë dhe ja vlen të shikohet. Portret de la jeune film fu. Po, portreti i vajzës së re në zjarr, ashtu ta përkthejm, do jetë në kinema Jusuf Gërvalla në Pej. Është një film jashtë. Po, ky është një Pej. Është me datën 16, duke filluar nga ora 8 në kino Jusuf Gërvalla në Pej. Në këtë film luan edhe rolin edhe artistja kosovare, franko-kosovare, Luana Bajrami. Këtu luan edhe në këtë film. Mario Këtëbre është
si me thon sinonimi i muajit tetor apo po ja, po domethënë kjo është edhe ndërlidhja e kemi fillu me një film domethënë me datën 12 i cili ka dal tani yes, dhe e kemi do të përmbyllet pra me datën 18 me një film i cili ka dal në vitin 1959 a ky është i asaj periudhe po ky është i asaj okay. periudhe është një film mjaft jashtëzakonisht i mirë dhe kështu pra filloi me një film që ka dal tani edhe një film që ka dal shumë mirë fakt çysh mundën me gjetë këta ata që kanë interes edhe këto informacionet më të detajuara kre linku i ambasadës apo keni një link tjetër është linku i ambasadës është linku i ambasadës pra domethënë ambasadë France Kosovo French Embassy in Kosovo është domethënë në Facebook mandej mund të na gjeni në Instagram programi është edhe në Kinarmata edhe çdo na do filma po biletat fal është hyrja hyrja falas domethënë për gjithë vetëm sonde që është me ftesa domethënë për premier ndërsa por të mos e harru, ku është filmi francez, është edhe kuzhina franceze. Okej, që të tregoj shumë. Si të puna vinë unë olë. Që të të vetëm, po. Edhe ka disa vite që bashkëpunoj me shefin... Veç jo detajet, lutë. Ora në ndëgjys, e që është jemi unë. Në ora 7, zhënat Kinarmata, do ketë gatime speciale të përgatitura nga shefi francez. A i vjen nga Franca, jetëm të uaj? Po, nga Franca, jo, vjen nga Franca, ka mbri edhe, i ka mbri prondo, dhe në shtu, edhe shtu përgatit. Ka specialitetet ndryshme, zakonisht i lidh me filmin edhe me temën e filmit. Kështu që çdo natë kemi si koncept, është ka disa vite që e kemi këtë, edhe është si koncept mjaft i mirë. Pra, hanë diçka edhe hinë në shefi bina. Hanë diçka, relaksosh edhe hinë edhe shalë një film. Edhe ushqimi është kultura e një vendi, për shumë lemi shpegon shumë qka për vendin e caktuar. Edhe ju rastisht e ka një në orën 7, dhe edhe nëse ka shumë pak me hangër, po është një orë me i konsumu që shkanë bashkë bisedimi, është një orë bashkë bisedimi, në më thonë në bërësi, ku zakonisht flitet, oke, okay, jemi këtu me paket film sonte, apo vim edhe nesër të shojmë sot që këtë film mirë, në më thonë që këtë, rreth një gotë vere, edhe rreth ushqimit francez, okay. edhe frankofon. Edhe një atmosferë. Ta manë francuza. Ku ka më mirë. Ku kishim e thonë. Po, që shë ka edhe titullin krejt, edhe motën. Atmosferë fantastike. Kjo atmosferë, do më thonë, Lenta Cekë, si ka ardhë prej këshiltarit e ambasadorit zotit Donato Gjiliani, edhe do më thonë është ka hey, Donato, perfekt zgjedhje. Po, ajo është autorja. Po, ka qenë zgjedhje atje, na ja kemi aprovu. Donato Gjiliani, po më duket se italian me qenë. Është francez, po me prejardhe, prejardhe. Faleminderit. A ka edhe muzikë dikun? Jo, kësaj rrallë, do më thonë. Prapa me i ka muzikë, dhe njësa. Po, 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 edhe në filma dhe sana ka pjesë, do më thonë. Kulturë francezë. Po, Alen, shumë faleminderit që edhe sot. Se do t'ishte ideale, duke shijuar pak me ushqim franceze dhe Carla Bruni në sfond me atë... Shansona, diçka. Apo sigurisht me sonatat e veta. E vërtet, e vërtet. Shumë faleminderit, Valon. Faleminderit, Valon. Faleminderit edhe juve. Sigurisht na mirë prisni, apo jo? Po pa tjetër zë po, knatësi gjithmonë të jemë në studiot e emisionit tuaj. Faleminderit shumë, knatësi edhe për neve që bisedojmë edhe vërtet e promovojmë një diçka të mirë, si në rastin konkret që është një festival i mirë.